dua që të vazhdojmë edhe sot me masat për urbanët, do duhet bëjmë një konsultë edhe me qeverinë se çfarë do të ndodhë me transportin publik. Lajmi i mirë që ka rënë fluksi me 70%, kështu që duke qenë se ka rënë fluksi i pasagjerëve, atëherë do duhet këshillojmë pasagjerët e mbetur për ata që s'kan një mundësi tjetër që të ruajnë distancë njëri nga tjetri, tani që ka lëshmërinë për autobus. Ajo që shumë e rëndësishme është që të vazhdojë dezinfektimi, siç kemi bërë çdo natë, po ki parasysh që dezinfektimi pastron autobusin. Çdo njeri që hyn e del, paraqet rrezik. Kështu që këshilla për qytetarët duhet të jetë, nëse është për 2-3 stacione, sëmos në Tiranë që kemi stacione çdo 50 metra, ato 2-3 stacione që janë absolute të nevojshme i bën këmbë. Vetëm distancat realisht shumë gjata të inkurajojnë transportin publik, megjithatë do shohim si vazhdon historia sot dhe pastaj ndoshta do duhet marrë masa më drastike, ndërkohë që do të vazhdojmë me gjobat për gjithë ata që nuk respektojnë rregullat e higjienës, madje për autobuzat që në mënyrë sistematike kanë 3 ditë që nuk respektojnë, do kërkojmë heqjen e licencës sepse nuk mund të marrim ne rreziqe të tilla, pra ne mund të bëjmë dhe të një higjenizimin bazë, për nuk givëm do të policë çdo shoferit dhe çdo faturino që mendon që është trimbi trimat në një situatë të tilë absurde. Dua që në finale t'ju kërkoj që dhe pjesën e stafit të panevojshëm, pra që nuk është emergjente, që nuk po merret me këtë situatë, ta lini të shkojnë në shtëpi, sigurisht që kryetari i bashkisë, drejtori i përgjithshëm, drejtori i agjencive, ata që kanë le të themi këto misione në terren, emergjenca civile, zjarfikset, policia, pastrimi, sigurisht që do vazhdojmë operacionin bazë, por çdo staf që mund ta bëj punën nga zyra ose që nuk është absolutisht i nevojshëm në këtë situatë, duhet të shkojë në shtëpi. Fjalarian Friza me Zhanin, edukatorët, hopshët qërënë, përsa kohë që janë mbyllë, nuk nga duhet më farë, asë mos tëmë, se gjdo hapje mbyllje, pra u disinfektuan kërë mbyllë, do disinfektojnë e njerë për parë se të hapen, për nuk nga duhet që bëjmë eksperimentet kota gjatë sa historie. Êshtë një situatë realisht serioze, kështu që do doja që edhe në komunikimin publik, qoftë me qëndërzëri, qoftë me njoftimet tek palatet, qoftë me operatorët që keni në teren, qoftë me këshillimin që ju bëhet qytetarëve nga policia dhe zjarfiksja, të theksohet që është diçka realisht serioze. Nëse tërmeti na tronditi, na kapin gjumë në mes natës, por ama me të gdhirë, u pan pasojat, u pan problemet, u pa dhe dëmi dhe fatkeqësia dhe ku mund shpojt, kjo është të luftosh me një armik që nuk është e vdot. Nuk është e vdot. Po ajo që besoj është strategjia fituse, si që ka që ku do në bot, është informacioni, higjena dhe respekti i burimeve zyrtare. Çdo spekulant që rrie ngushtet çdo natë në televizor duke dhënë mend për çdo lloj teme është një harxhim jashtëzakonshëm po, një panik i panevojshëm. Me higjenë edhe me këtë sens disipline them që mund të ecim përpara. Ndërkohë kam lënë porosi që të më njanohen shkeljet, ato që quhen me themi shkeljet vogla të parkingjeve në zonat rezidenciale, e kuptoj që është situatë ku do duhet këtë një sens tolerance, nuk i tolerojmë dot në akset kryesore që duhet të jenë gjithmonë të lira për ambulanca, për zjarfikse, për hyrje dalje.